Presidentin e Partisë Socialiste, zotin Toni Gogu. Zotin Gogu, përshëndetje, mirë se erdhët në studio. Përshëndetje, Mirsida, kënaqësia ime t'jemi ju. Faleminderit për ftesën. Do të analizojmë bashkë një intervistë ku do të cekim shumë zhvillime të aktualitetit, po do doja ta nisja me një zhvillim të fundit për cilën pati edhe një reagim nga kryetari i opozitës, zoti Basha, ish zyrtari i FBI-s Charles Megoni Gall është dënuar me 28 muaj burg nga gjykata federale e Washingtonit, e dim të gjithë rastin me Megoni Gall dhe ai shumë të debatuar dhe diskutuar në shumë studio televizive, në fakt, e jo vetëm. Do doja një koment rreth kësaj, nëse e penalizon do pak qeverinë, e rëndon, nuk e di, si e shihni? Mua më vjen mirë që i paska ardhur zëri zotit Basha përsa i përket çështjeve drejtësisë amerikane, për shkak se kam përshtypjen që duhet të ketë ca hesabe për të larë me ta. Ndërkohë që çështja me Megoni Gall nuk është çështja një zyrtari amerikan në drejtësinë amerikane, i ndjekur nga drejtësia penale amerikane, i dënuar në drejtësinë penale amerikane, kështu që nuk besoj që ka asnjë lloj pavarësisht se një pjesë e veprimtarisë së tij për cilën ai duhet të informonte agjencinë vet, është zhvilluar dhe në vendin tonë. Zoti Gogu, a mundet që me dokumentat e gjyqit në Shtetet Bashkuara të Amerikës të ketë hetime të cilat do të nxjerrin implikimin e zyrtarëve shqiptar? Si që thash, është një çështje e cila ka ndodhur atje në juridiksionin amerikan, gjykuar në juridiksionin amerikan, ndërkohë këtu agjencitë tona ligjbatuese kam bërë punën e tyre me sa jam unë dieni, me sa kam ndjekur nga media, se nuk kam dieni më shumë, kështu që nuk besoj se kur një zyrtar amerikan shkel ligjin e tij në një vend të huaj të mundet të ketë reperkusione për qytetarët e vendit tonë. E qartë. Do doja të kalonim tani tek vizita e sekretarit amerikan të shtetit, zotin Blinken, i gjashti sekretar